Si, çabu, në gjotëshi, a i ke besu njërës ajo? Ska besë, lo me ta. Halë pozicionuemi. Zë një pozicionet më së të prejmë besë prafë. Vërës. Pa zotë, vla. Samir, nisu, vla. Cake. E ke pruporët? Ka dalë, cake, ka dalë më së banë në usë. Ka dalë. Nëse kina i problem, me pa blokën. Me muski kur gjo. Jëm ka të veti, a ke pru po rret. Na, cake, është më së harra. Shumë nërmaz je. Shamo, o si këshu më vla? Qujke, qujke, hajde. Ikim ma shpejt, ikim ma shpejt.